Bashkia e Tiranës nuk tërhiqet nga dhënja e kontratave me negocim për shpalje para praket të njoftimit. Ndërko, vetëm një javë më parë, numri i kontratave në në argumentin e fatkecis natyrore kishtë arritur në 22 dhe vlera e tyre shkonte rreth 94 milion lek, kërë bashkja ku ka vijuar me dhënjën e 4 kontratave të tjera me po të njëtjën argument për kryerjen e vlerësimit në tre shkolla dhe riparimin e dëmeve në Muzeun Historik Kombëtar në vlerën e 13 milion lekë. Shpenzimet më të larta nga këto kontrata janë parashikuar për kryerje në ekspertizës së shkollës së mesme Muslim Keta nga kompania Iri Shpk me vlerë rreth 5 milion lek. Për kryerje në ekspertizës së shkollës në nënvjeqare Lasgush Poradeci është dhe kontrata me vlerë rreth 3 milion lek, ndërsa për shkollën në Murat Toptani kjo vlerë shkon rreth 2 milion lek. Rëth 2.6 milion lek, bashkia do të paguaj për riparimin e dëmëve të shkaktuara nga tërmeti në Muzeun Historik Kombëtar. 25 nga këto kontrata rezultojnë të jenë nënshkruar nga data 13 dheri më 31 djetor 2019, ndërsa e fundit është nënshkruar më 22 janar të këti viti. Vlera totale e këtyre kontratave arrinë rreth 107 milion lek dhe bashkia ende nuk ka paracitur të dhona mbi negocimet e zhvilluara.